çdo ditë. Betejë ajon bëhet me etike, në vendimtare, për të ardhmen tonë dhe të kombit tonë. Çdo ditë bëhet me imperative rrëzimi narkoshtetit dhe krijimi qeverisë teknike në mënyrë që qytetarët të votojnë në liri dhe dignitet e tyre. Nuk ka mashtrim më të madh se sa në rast se mendojmë se me Edi Ramën ka zgjedhje. Me Edi Ramën ka vetëm vjedhje, vjedhje, vjedhje të votës. Por ne jemi qendrestarët e votës lirë. Jemi luftëtarët e votës lirë. Jemi misionarët e votës lirë. Me votën e lirë, ne firmosim çlirimin e Shqipërisë. Ndaj dhe jemi të gatshëm për çdo sakrificë, për çdo përpjekje që shqiptarët të votojnë të lirë.